Mysafirët tashmë i kemi në studio dhe do ta përmend edhe një herë gjithmonë se mysafirët nuk e dëgjuan, është shumë e vështirë të jesh këngëtar dhe të jetosh me jurinë në shtëpi. Se besoj se çiftet që janë të të njëjtit profesion gjithmonë kanë një njeriun e parë që i bën vërejtjet. Po ç'është e vërteta, jo të gjithë burrat janë të hapur për të pranuar vërejtjet, ose ka prej tyre që në fillim nuk i pranojnë dhe pastaj më vonë i pranojnë, i marrin në konsiderat, sidomos kur vin prej një personi, partneri të jetës, i cili gjithnjë është më i besueshmi. Kam një çift në studio, Kastriotin, Kastriot Latifi, i cili rrjedh nga një familje muzik dashës edhe që kam bërë muzik artistësh, do thoja më mirë. Mirëse erdhe, Kastriot Latifi. Besoj që mbiemri Latifi është i njohur për gjithë njerëzit, apo? Po, jem falënderit njërë për ftesën që na keni bo. Ne do dëgjuam këngën tënde para se kështu të mbrim ne në studio. Gjithmonë duke pasur parasysh trafikun e mbingarkuar të shkupit në këtë orë, ndodh që nga njëherë kemi vonesa të voskla. Liveta Arslani Latifi. Mirëse erdhe. Faleminderit. Etnomuzikologe e parë diplomuar shqiptare apo jo? Në Maqedoninë e Veriut. Në Maqedoni. Po, në Maqedoni gjithmonë flasim. Pse kështu vonese? Sepse duhet të jem në mësim. A, jo, jo, nuk pyta për vonesën, se korespondon. Mendoj, pse e para, tani, do me thëmë, pse nuk ka pasur më herë? Se shumë u lidhë dyëzja, pse u vonohën? Me vonesën, unë pak desha t'ju kërkoj një herë falje për vonesën. Nga të tonë në shkup arita shumë vetë, dhe në shkup komunikacioni shumë... Qa ju bënd t'i nëzënzve kur vonohën? I qërtojnë, mundohen t'i kuptojnë, ndo një herë i falë. Dhe të kthehem tek etnomuzikologjia, nuk e di pse më herët nuk ka qenë si drejtim në Universitetin Shtetëror të Tetovës, ose ndoshta nuk ka pas kuadrën, ndoshta nuk ka pas kërkesë nga studentët. Në vitin e kur kam filluar, kur kam statuar unë në vitin e parë në fakultet, po atë vit është hapur si kuadër në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Dhe ti pa më dyshje e ke zgjedhur si drejtim? Po, në fakt unë e kam kuptuar gjatë pushimit verore, se në fakt pasi mbarova shkollën e mesme të muzikës, isha në dy mendje ta ndëroj drejtimin. Më duke është se jam lotë prej kësaj pjesës e muzikës, është shumë më e vështirë dhe shumë më ndryshe nga shkollat e tjera të mesme, po edhe fakultetin njëjtë, dhe pastaj kur e kam pa drejtimet me të cilat starton të ajvit akademik, definitivisht vendosa që do të vazhdoj jetë në muzikologi. Studimet kanë qenë në periuda kër ju jeni njohur me njëri tjetrin, apo jo? Po, e vërtet, është atë periudën e 2006, kam qenë student e tovë dhe... Edhe ngellin të tovë, dhe? Jo, ne nuk jemi njohë. Në fakultet, ne njëshim më herët, që nga shkolla e mesme për shkak të aktiviteteve të përbashkët. Ma shpesh të takoreshim... Në fakultet, unë njohë thëmë më mirë. Po, edhe vendosët që të jetoni bashkë, të martoheni me njëri tjetëri. Po, aqë shpejt, aqë shpejt. Po, pas të e më gjatë kemi qenë bashkë. Sa po shkoj që... Do me thanë, afër 7 vite kemi qenë të fejuar kështu. Pas 7 viteve jemi martuar. Besoj që është pjesë e bukur që ju lidh muzika dhe profesioni bashkë, apo jo? Si duket kjo pjesa që ju lidh profesioni bashkë, Kastriot? Ti këndon, unë them gjithmonë jurinë e kënë shpi. Se këshu është me qiftet artistëve. Gjithmonë, thom, sa është e vështirë, është edhe e letë, që kej s'paku një kritikë në shpi muzikorë së domës. Pas ta e kuptohemi, prej fillim, e kemi pasë më të letë gjdo gja. Sepse, djetë, loj profesionit ngell 2-3, shkon koncert, 2-3 dit nuk je këtu. Edhe ajo është pak... E po, artistët nuk e kanë jetën shumë të letë, në fakt në thojzat a themi nuk e kanë këtë letë. Loj profesionit, ashtu po me mirë kuptim, gjitha gjë vendin e vetë është. Kjo pjesë artistëve ka një kost, do me thënë mungesën në shtëpi që gjithmonë në... Fakti që janë artist, gjithmonë duhet t'ju falet, asë që meret parasysh shru të kritikone. Duke qenë edhe vetë partnerja një artisti. Zjemi ka pakë. Është e vështirë. Po sa që është e Kastrioti, që mund ne aktivitetet kulturore, realisht që i realizojmë në Palatë të Kulturës, i kemi me aktivitetet të ndryshme, në datat fikse. Është fakt që ne punem shumë me heret, pregaditje, për prapë se prapë unë jam më shumë në shtëpi. Pastaj Kastrioti me ansamblin kanë më shumë punë, më shumë aktivitete, më shumë udhëtime. Po edhe gjatë sezonës e verës është ndryshe temë që i bie të mos shihemi.
kur e keni sezonën, ju keni kështu bashk, por që kjo del. Mundohemi ta mirëkuptojmë njëri tjetrin. Faktikisht që vazhdoni të jeni bashkë, bie që ka mirëkuptim. Mendoj se çiftet i mban mirëkuptimi apo jo edhe puna. Patjetër, patjetër. Kush punon më shumë në shtëpi Kastriot? E di se djemë ku Manovar janë shumë bashkëpunus në shtëpi, apo jo? Apo i kam gabim? Po nuk kom dalë mi atër me bashkë. Pi atyne që bashkëpunoj në shtëpi. Jo ma dëndel ka e gjithë. Punë të mija që jam i kry me... Cilat janë punë tua? Të këndosh, ato, jo, ajo normal është punë, është e inja, është ashtë punë. Pastaj punë të kemi da. Do punë që jam pak ma të fështira, i kom morën pak se që... Ja, kom lënë pak... Pak ma të leta, li veta i bëna, po jam. Në fakt, ke disa role, nuk je vetëm në një punë të vetme. Cilat janë krejt ato punët që ti bënë, do me thënë, ato punët që të lidhen me profesionin. Je e pjesë aktive e kryqit kuq. Po. U the shkorin e grave të uta për momentin. Po. Edhe kryqin punë të fështira këto, apo jo? Kryetar tek Jehona e Malsis. Tek Jehona e Malsis, shoqëria kulturore artistike. E punësuar në shkollë të mesme, në shkollën e mesme ekonomike të qytetarit në Tetop. Krejt këto ka një të përbashkët, se kam të bëjmë të ri dhe punoj me nxënës gati se në shumicën e aktiviteteve. Nuk është e letë, në shkollë është krejt diçka tjetër, kërkon qasje tjetër. Në Pallatë të Kulturës aktivitetet sikur janë më të leta, aty janë një pjesë e mirë, normal që janë më kreative, një pjesë e mirë që realizojnë aktivitete, shembull është profesorim, jeton pustina, është Anita, shoqja ime që kemi studiu bashkë, gati se krejt janë të sferës e muzikës dhe mendoj se kuptohemi më letë për të realizuar aktivitetet. Pastaj kjo e kryqit e kuq është krejt diçka tjetër. Edhe unë për herë të parë nuk është se bashkë e kam kuptuar se ku është esenca, po tu punu të mësu, edhe këtë vit përsëri nga kryqi kuq Tetov, jam e zgjedhur që të jem diseminatore e PH-ve projekteve, dhe besoj që këtë vit do ta kem shumë më të lehtë, sepse kam trajnuar, ja kam marrë dorën dhe kam trajnuar, kam domethënë një ekip. Ka energji? Ka energji. Kush është më shumë energji, kush duket më punëtori në shtëpi? Definitivisht. Po? Kjo më energji. Si e shet ti li vetën, një ditë të li vetën, si zgjohet li vetën në mëngjes? Vetë që e shoh që është shumë energjike edhe nuk e shoh të thon u lodha apo krejt punët, do më thonë që i merë me përgjithsi dhe ju delë në fond, shpesh e thonë, unë nuk mundë dështë. Shpesh kam pas partner mashkull këtu që i ka thonë të njëjtat, kur e shoh grunë, unë lodhen, veç ajo të punu këshu. Ashtu. Po nuk është që ti nuk punon, do më thonë, si është pjesa e qenit në një ansambël në cilin duhet të shkosh për ditë në punë njërë, së pari. Po, është... Se këto punat, okej, janë me orarë, po janë apo nuk kanë ndonjë të rregullt. Kan orar të rregullt, na si është orari i rregullt. Okej, po nuk e ke gjithë ditën 8 me 4, siç e kanë për shembull. Unë i kombinoj për shembull fjala vjen. Ne spaku, un spaku mbiet pak tulltoj, ajo pak më shumë është më lodhshme për ndryshe punën që e bëj me vullnet, sa atë punë e kam zgjedhë, jo më profesionalizoj për atë punë, çu shtëpi i vogël. Nuk e di edhe çfarë moshe, më i më thonë, kom njës me këndime, kom qenë shkollë muzikës, klarinet, pas taj kom vazhdu, edhe për këtë pjesë nuk lodhë, nëse një punë që e njefë, edhe e du këtë punë, e kom e bëj me dëshirë dhe shumë pasion. E keni ngenë këtë punë, apo jo? Po, e kemi pak ngenë, dhe shtatë ndërlidhë në taj pjesa, shumica e familjes, do më thonë, në janë profesionalizum, po edhe ato që s'janë... Ajë përmendi ata që janë të profesionalizuar, pastaj ata që s'janë të profesionalizuar. Po tashë ponisit e... Së pare ponisit e... Arsim pare të muzikës. Muzikës, po, agja ime ndjerë ka vdekë 2005-ën, në im Latifi, a i ka qenë mund lirisht tëmë shkollë në vete në Kumanova, a i ka qenë profesori muzikës, ka qenë edhe kontribut shumë i madhë i kongës populore, kongës patriotike, edhe tjertë, jënë shumë tash t'i numëroj. Po, numëroj të gjithë, sepse bjem relatifi direkt në asocion në muzikën. Ok, tash do e numëroj djali i Naimit, Sokoli, Sokolativja, jeton Prishtin, adje është në Filharmoni,
të Kosovës, Iliri, po, Ilir Latifi, klarinetist. Klarinetist, profesori muzikës. E kemi pas Ilirin në fakt. Isa Fuzi, ma i vjetër tash është në djale Axhës Babit, Enver Latifi, këngëtari Foles. Po, i Foles, grupit. Nita Latifi në Prishtinë. Edhe Nitën, do me thënë, pas po, kemi një apre për shumë. Po, kemi shumë, tash mund tash dikon mund të arroj. Se jemi shumë, shumica dhe ato që si janë profesionalizum, kanë vesh muzike, gjithë këndojnë. Kjo ndodh shumë shpesh në familjet të cilët kanë... Ne dasmët i bojmë... Bojmë vetëm, këtë orkestra, gretë. A muzikë të këto nuk... Da të bojmë muzikë. Vetëm, thuj, a ke qenë ndonjë dasmë dhe si duket një dasmë me Latifovitët, ta që e kështu? A tjetë, që kanë qenë? Janë 7 vite që e mi të martu... Ti martu në një dasmë? Jam martu, do me thani unë themë, për muzikë të këta nuk vunë asë njëherë. Instrumentalist, këngëtar, profesor të muzikës, aktivist në përshoqëritë kulturë artistike, në këtë rast Bajram Shabani. Dasmat janë shumë bukura, janë tamam e ndjen atë. Na të një detaj nga dasma. Unë desha që të kem foto, ama ju nuk më dhatë foto, kështu që na përshkruani pak si ka qenë dasma dhe si. Domethënë, unë dhe gasioti kemi dash të jetë tradicionale. Po. Për mysafirët me qonë si kam njoft, ajo ka qenë detyre familjes së Kastriotit, kanë qenë një numër i madh. Diku te 400 mysafir kemi pas në dasmën tonë. Ka qenë orkestra nga Kumanova, këngëtar ka qenë Krejt Bajram Shabani, Krejt Bajram Shabani, e bukura ka qenë një moment i bukur që tek ne në Tetov nuk e realizojmë, do me thonë, defisti që ishte në shoqërinë kulturë artistike, Bajram Shabani, ishte ajo pjesa e fundit e dasmës, edhe unë nuk e kisha pa, a e mori dajrën, u mlodhën krejt gjinia mashkullore dhe u afruan para dhe më këndonin me këto këngët që janë sikur i hedhin fjalë nusës dhe që ishin këndej shoqet e mia që thonin na tregoj edhe neve dhe një këngë të va këndojmë, të va këthejmë do me thonë kostë. Se dinin shumë këngë ashtu? Dinin shumë këngë. Po. Duke qenë prej një shoqie kulturë artistike, dinin. Në fakt ne i kemi pas të Bajram Shabanit në një emision edhe më ka pëlqyer shumë entuziazmi tyre, shumë punëtor, shumë dashuri e bënin profesionin, siç është Xhelatin Zeqiri në Tetov, Bajram Shabani është në Kumano. Ndoshta janë edhe arsye pse ka njerëz të cilët merren shumë me muzikë. Ke qenë edhe ti pjesë aktive Bajram Shabani? Qysh i vogël. Qysh i vogël, kam qenë aktiv pasaj një pauzë të vogël fakulteti, domethënë ajo më ka ndërprej pak, pas taj prapë kom qenë aktiv. Dhe më thonë, kom njësë qysh i vogël, aty ka qenë daja im, i ndjerë Mustafa e Bibi, ka qenë koreograf qysh moti, qysh i ri, a i ka qenë iniciator që më ka morë, ashtu, për më ka dhonë mundësi të dalë në skenë, vllau im një ashtu zbashku, pas taj profesioni, shkolla, puna, pastaj edhe tash me ansamblin jom do më thonë aty i punësum, nuk kom mundësi t'ja, ku më dhonë kontribut jashtë zakonisht madhë, me që sa kom pas mundësi, kemi pas koncerte në për shtetet ndryshme, janë shumë një ekipe e mirë, edhe janë... Për ekipën e dim, pa, janë ekipë shumë e mirë. Kam dëgjuar të gjithë për ju. Unë kom qenë maj i riu aty edhe e kom pas më të lezë, do gjë. Edhe duke qenë se Bajram Shabani ka qenë një celule rëndësishme për të armen tënde në muzikë, thashë si që ka qenë Xhelatin Zeqiri, Liveta, ke qenë ti në Xhelatin Zeqiri? Po, në Xhelatin Zeqiri, po, ta i kam një diçka tjetër e përbashkë që ju lidhive. Edhe Kastriot i ka dhënë kontribut edhe tek ne. Ti vazhdon të japësh kontributin me gratë e korit. Si duket kjo pjesa, se më pëlqen ato gratë. Gjithmonë nuk kam qefti për mend në emisioni. Ajo është pjesë shumë e bukur. Unë para 10 viteve mos gaboj, kam punu me gratë e grupit Teuta. Në një festival i ashtetit i kam pregadit me rite. Atëherë nuk kam pas shumë mundësi t'i njo, një mujë ose dy kemi punu bashkërisht. Tash, kur kemi fillu me aktivitetet, kur profesori jeton vendosi që t'ma besoj detyren për të udhëheq me grupin e grave të UTA, Anitën u vendosë që të jetë dirigentja atyre, e bukurë, shumë përvojë e bukurë. Ato janë gra që unë i adhuroj për energjin që kanë, i adhuroj për punën që bëjnë, pjesën që nuk thojnë asë njëherë, jo se jemi të lodhët, nuk realizohet. Udhëtimet me ato janë edhe më të bukura, shakat, mënyra se si këndojnë, mënyra se si shfaqen, tash së fund me ishim, do me thënë, në paradën e parë shqiptare, beso një energjin që i japin, i bon publikun
ti duan pa i njoft. Gjatë gjithë kohës kanë këndu, edhe pse koha ishte me shi, e zbukurun, mendoj se atë parat. Po, në fakt nuk është që, që sa kohë punon me ta, bashkëpunon? Po tash, bashkëpunimin e parë tash e kam pas para 10 viteve, mos t'ka bohem. A tash që regullisht të shtrona ta? Tash që regullisht këto kam fillu prej para aktiviteteve të nëntorit. Po, në fakt kemi pas një bisedë bashkë sa i përket korit, po. Po, ka qenë një koncert me gratë të Uta, festivalin e po, festivalin e Uta, i cili do mbahet prapë si vjeç dhe prapë do jesh pjesë e tyre besoj tashmë apo jo. Po, patjetër, sepse tash jam në udhëhecin e grupit dhe merrem me pjesën e menaxhimit të aktiviteteve, ato se çka si do sigurojnë me të, si do veshën, ku do dalim. Normal se kam bashkëpunim dhe kam ndihmës shumë të madhe nga profesori jeton, nga aktivistët që janë tek Gjeradin Zeqiri, nga kryetari, pastaj nga Anita që e bën punën e dirigentit. Thash, kur punon me njerëz që janë të profesionalizuar, është shumë më e lehtë. Edhe kjo është pjesë e bukur e jos, ja, kreative, apo jo me gratë. Shumë kreative. Po cilat janë planet e afërta që i keni për shembull ndonjë me të gjitha fushat që ti punon për shembull? Tash thash për herë të dytë do të jem designatore një herë, ajo që është më e afërta për kryqin e kuq, ta theksoj këtë pjesën se PAV projektet ndoshta nuk janë shumë të njohura tek ne dhe nuk çka janë këto projekte në Sero. Ai kupton të gjitha punat që i bën li vetë apo? Ti kuptoj, po do dhe nuk du t'i kuptoj se shumë kumë. Është promovimi vlerave humane. Ajo nxjerr nga nxënësit më të mirën. Zakonisht punohet, do me thonë, me nxënës të shkollës fillore dhe deri ato që janë vitë të tretë në shkollë të mesme. Fillimisht trajnohemi ne në qendër të kryqit të kuq në Shkup, që çdo qytet dërgon designatorët e vetë. Pas trajnimit kalojmë domethënë në krijimin e grupeve. Unë vjet kam pas nxënës nga shkolla e mesme ekonomike, nga shkolla e MEAM dhe nxënës të shkollës së mesme të mjekësisë. Kam kriju një grup me 30 nxënës. Domethënë ajo realizohet në të njëjtën kohë në të gjithë qytetet. Ideja është që nxënësit të dalin nga ajo përditshmëria e tyre, nga telefoni, të jenë pjesë aktive e komunitetit dhe të bëjnë gjëra të bukura, por qëllimi është që mos ti kenë të hollat e gatshme, po të gjenë mënyra në përmjet të cilave do të thithin mjete. E për mirë, mund të bësh edhe një ftesë të rinjve që të angazhohen, nëse ke nevojë ndër po, do në ta shkojnë trajnimet e PHV-s, dhe pastaj do të kalojmë në krimin e grupeve. Vjetë pas realizimit, vetëm se ka pas shumë interesim, shumë të matë të nëzënzve, kur nëzënës i të arritën që të depërtojnë dhe të realizojnë, të bëjnë renovimin e tre dhomave të spitalit. Ah, do të thënë grupi ishte ai apo jo, ose dëgjuan. Të blejmë aparatur, pastaj grupi tjetër ka bler dy aparatura për oksigjen, një shtëpi në pastrim në renovim, një projekt të përbashkët me nxënësin Maqedonas ku promovojmë vlerat e përbashkëta dhe bashkëtesën. Kam bërë shumë punë të bukura dhe mendoj se këtë vit do të jetë më e lehtë, por gjithsesi unë i ftoj të gjithë të rinj që të bashkangjiten në shkave, në sidomos kur përmendet Leku aty se ka nevojë për para të gjitha, apo jo. Sa ze vend në bisedat tuaja puna? Kur hani drekën, darkën ndoshta? Cilin vakt e hani më shpesh? Bashk? Po drekën zakonisht, atë periudhë jemi pak më. Edhe pastaj nisën ajo biseda, sot si kalove në punë, po, shumë e vërtetë. Ajo është pjesa që i takom, e kemi ritual të përditshëm, apo? Po, se për ndryshe, mëngjes punën e kemi ndryshe orarin, li vetë e ka mas dite, unë veç jom mas dite, dhe i mas dite në punë në Shkup. Edhe, është e vështirë kjo pjesa udhëtimit, apo jo? Po, është pak, po të tregova më herët, ajo pjesa e udhëtimit është pak më vështirë, tjetra pjesë. E bukur? E bukur, është kom kolektiv të mirë, kom punën që e boj, ato e kom zjedhe dhe... E ke zjedhë vetë, po? Po, edhe nuk kom të shkatin bërë. Po me dasma, si shkon në Sokol? Mirë, kemi, jam këngëtar, gjithmonë kom qëndru këngës popullore dhe kom kërkesa shumë, sa që do nuk i marë se shka këj... Ansamblit nuk mund të angazhohet shtesë apo jo. Edhe ajo është. Po me djalin kush ka më shumë përgjegjësi? Me djalin më mi vet më shumë merret. Si zakonisht. Në pjesën që e kam të lirë ja kushtoj maksimum. Mundona. Cilën këngë i këndon? Po, këndon... Cilën këngë ka më qejë djali? Sport nuk... Oltian quhet? Po, Oltian. Ende nuk mund ta perceptoj çka fort talenti ka. Po që do të thotë artist do të bëhet.
edhe besoj që do këndoj. Së shpejti para një jave ka xhiru me një film profesional. Oh, shumë mirë. Unë të gjithë ditën komplet aty në kom ta pres dy skena, tri kanë xhiru. Edhe ende nuk mund ta shoh. Çfarë roli luan aty Oltiani? Me siguri na shef tash në shtëpi, apo jo? Besoj që do të shoh. Një fotografi atë, se kam shumë qejf kur fëmijët afrohen ti përqafojnë prindet te ekrani. Luan rolin e një fëmiu, do të thonë bëhet fjalë për një film realizohet lufta e Bosnës, dhe Oltiani është një fëmijë i vogël i sulmuar gjatë asaj kohë që shpesh herë shpëtohen, pastaj bombardohen, do të thonë është pjesë e asaj grupit të fëmijëve, të refugjatëve në luftën e Bosnës. Ashtu është diçka pjesa e filmit. Më e bukur është përvoja. Edhe si ka dalë si aktor profesionist aty, ëh? Edhe më e bukur është se ato, domethënë, orari ishte shumë i ngjeshur. Herën ditën e parë kam dërguar, ditën e dytë e ka dërguar Kastrioti. Dhe unë as se kisha ide se çka bëjnë artistët. Në realitet, ai drejt hynin rol. Unë e shoh filmin, ama nuk e kisha menduar se aq punë e madhe duhet. Në prapa sken, dhe adit kemi qenë në mëngjes, prej në mëngjes ora 9 deri në 5 pas dite, dhe unë ora 3 humba durimin, nuk e kisha hallin e vetës, tu me du se më shlodh djali. Edhe e thiri, i the molti, do shkojmë, jo mami, tha se nuk kam baru me jam gjirime. Jam tha tu i gjizu filmi. E adhuron, si... Mendoj që ka shumë talent për artën, nuk e di ende, adhuron të vizatoje, këndon shumë bukur, një multitalent, nuk ka tre mas pak, është shumë i lirë. Nuk mund ta... Su ne definoj mende. Kumanova ka shumë artist në fakt, ka shumë këngëtar, shumë aktor, kështu që mendoj se me njerëz dhe tjetër. Kure shumë fortin tash në këtë moshën e 5 vjetë e gjysë, unë për jetë moshë kom fillu të këndoj, kom video, kom foto, po nuk mund të t'ja dërgoj se tash e kemi më të letë këto gjeratë të reja, kemi telefonit. E ato video i kom dikun në përshpje, po nuk kom mund t'i sjellë. Kur e shoh Oltin, më kujtohet. Atëherë do ta shohim në film Oltin, do ta shohim në film më mirë. Po, mbas një dy muajve. Atëherë do bëjmë një shkëputje publicitare, edhe përshëndesim Oltin përzemërsisht në emër edhe të prindërve edhe në emrin tim personal, se gjithmonë me pasion na shohin fëmijët kur i kemi prindët e tyre në studio. Shkëputemi për pak dhe kthehemi, besoj që jemi diku ka fundi emisionit, por të shohim pasi të kthehemi.